Që nga hyrja në fushi e ligjit të ri të sigurimeve shoqërore në janar të vitit kaluar, Drejtoria Rajonale e Sigurimeve Shoqërore në Korçë ka caktuar 170 pensione sociale për 2015-ën dhe 25 pensione sociale për vitin 2016. Sipas kryetares së degës së përfitimeve, Raimonda Leka, pjesën më të madhe të pensioneve sociale e Z Pogradeci, me 94 pensione sociale të lidhura për persona që kanë mbushur moshën 70 vjeç, dhe kam pasur më pak se 15 vite pun të siguruara, qka janë edhe kushtet për të përfituar pensionin social. Nga 1 janari 2015, me efekte financiare, u fut dhe pensionin social. Pensionin social e përfitojnë të gjitha ta persona të cilët, deri në momentin që u fut ligjëri, nuk ishin kushtet për të futur në skemën e sigurimeve shoqërore. Që do të thotë, të gjitha ta që kam periudha sigurimi mbi 15 vjet, futen në kushtet e futen në skemën e sigurimeve shoqërore, kurse të tërë persona tjerë që nuk plotësojnë kushtin 15 vjet sigurim, domethënë 15 vjet vitërsi pune, ta flasim më thjesht, e përfitojnë të gjitha ata persona që kanë më pak se 15 vjet sigurim dhe kanë plotësuar moshën 70 vjeç. Për vitin 2015 janë caktuar gjithsej 170 persona që janë caktuar pension social. Dhe për vitin 2016 janë bërë gjithsej 28 kërkesa, nga 28 kërkesa ju janë caktuar 25 personave. Gjithashtu për pensionet social, meqense kushti kryesor është që të raportojnë të ardhurat që kanë në familje, ne në fillim të këtij viti bëm dhe rivlerësimin e të ardhurave të personave që është e lidhur pension social. Tani, meqense deri në 31/12 ishin me afat. Pension sociale jam afate sepse duhet çdo vit të raportojnë për ndryshimin e të ardhurave social-ekonomike. Në që se nuk kanë ndryshime, bëjnë një vetëm thjesht një deklarat që ne nuk kemi ndryshime në të ardhurat tona ekonomiko-financiare dhe ne i përsërit pensioni. Pensioni social është me mas fikse, është 6.750 lek. Tani, ne të ardhurat duhet jenë në 6.750, por jo më pak se 200 lek. Në vëzën, deri në 200 lek e përfiton, 200 lek e lartë. Të gjithë personat e interesuar për të përfituar pensionin social mund të gjejnë të gjithë dokumentacionin e nevojshëm të afishuar pranë Agjencisë Rajonale të Sigurimeve Shoqërore në Korçë, ndërsa mund të kontaktojnë për çdo paqartësi edhe me punonjësit e agjencisë.